se po shemë apo ta lidhë një Volkswageni, pa të bekujtë një nëspiru ata, pijobës. Po, e për gjobës. Po, si vë që kanë një komë, dhe më onë, e kanë që të rrëna, që kanë bletë Volkswageni në ki, kanë bletë Volkswageni, a ke po shiko kapok të syve. Po, gjobë. Unë e këmenu me boni, brother, me ndohen një kërë, e sytë të tuë.